Një vajzë gjeti në bodrum një kasetë të vjetër. Pluhuri kishte mbuluar gjithçka, por mbi të ishte ende shkrimi i dorës së nënës. "Mos e hidh, është kujtim." Ajo e mori me kujdes, e fryu pak dhe vuri re një emër të zbehur në etiketë. "Për vajzën time." Kur e vendosi në magnetofon, aparati zhurmoi pak dhe pastaj u dëgjua një zë. Një zë i butë, mashkullor, që dridhej lehtë. "Bijë, nëse po më dëgjon, do të thotë që unë s'jam më. Por zëri im është këtu për ty. Mos harro kurrë, dashuria më e madhe është e vërteta." Vajza u ngrys në heshtje. Lotët i rrëshqitën në faqe pa e kuptuar. Nuk e kishte njohur kurrë babain, kishte vdekur para se ajo të lindte. Dhe tani, për herë të parë, po e dëgjonte të fliste. U ul në dysheme, mbajti kasetën në duar sikur të mbante një zemër që ende rrihte. Në sfond dëgjoheshin tingujt e përzier, një fëmijë që qeshte, një grua që thërriste emra, një derë që mbyllej. Ishte koha që s'kthehej më, por që për pak çaste ishte bërë e gjallë. Kur kaseta përfundoi, ajo nuk e ndali. E la të rrotullohej bosh, si për të mos e lejuar heshtjen të mbushte dhomën. Pastaj tha me zë të ulët. "Tani, babë, të kam takuar më në fund." Vitet kaluan. Një ditë, vajza tashmë nënë gjeti një magnetofon të ri. E regjistroi zërin e saj dhe tha. "Bijë, nëse ndonjëherë më kërkon, më dëgjo. Zëri nuk vdes, ai vetëm pret të dëgjohet." Dhe kur e mbylli kasetën, buzëqeshi. Sepse tani ajo e dinte. Disa dashuri udhëtojnë përtej kohës. Jo me hapa, por me zë.